Në nderim të 93 vjetorit të Kongresit të Lushnjës, Muzeu Historik Kombëtar çel ekspozitën me dokumenta historike të kësaj ngjarjeje. Kongresi i Lushnjës përcaktoi pavarësinë plotë të Shqipërisë, si dhe zgjodhi qeverinë e re, e cila kryesohej nga kryeministri Sulejman Delvina dhe ministri i brendshëm ishte Ahmet Zogu, Mehmet Konica ministri i punëve të jashtme, Hoxh Kadria ministri i drejtësisë, ndërsa Ndot Çoba ministri i financave. Në ceremoninë organizuar me këtë rast në Muzeun Historik Kombëtar, Drejtori Luan Maltezi e konsideroi Kongresin e Lushnjës si përcaktues për fatin e Shqipërisë. Kongresi mori vendime të rëndësishme politike për vendin. Ai hodhi poshtë menjëherë planet anti-shqiptare të konferencës së paqes dhe u shpreh për mbrojtjen me çdo kusht të tërësisë territoriale të shtetit shqiptar dhe pavarësisë së plotë Shqipërisë. Kongresi i Lushnjës i dërgoi konferencës së paqes në Paris një protest në të cilën thyesi shqiptarët ishin të gatshëm të dernin edhe pikën e fundit të qakut tyre kundër çdo vendimi që do të vinte në rrezik tërësinë territoriale dhe pavarësinë e tyre plot. Një ndim të rëndësishme në gjetjen e dokumentave historik të Kongresit të Lushnjës për realizimin e kësaj ekspozite ka dhënë Arkivi i Shtetit. E pranishme në këtë ceremoni drejtoresha e arkivit në Vila Nika vlersoi vendimet e këtij kongresi në shtet formimin e Shqipërisë. Kuvendi Lushnjës e bëri Shqiprin shtet, e ribëri, do të thoja. Kështu që sot në të ditë ne institucionet e shtetit shqiptar në të cilën ruhen thesaret, të cilat janë thesare jo në monedh, por thesare shumë të shmuara se sa monedha, kemi këtu rastin të shikojmë disa prej dokumenteve dhe fotove të asaj kohe. Në ndërim të kësaj ngjarjeje historike, qeveria shqiptare ka parashikuar që në Lushnjë të vendoset memoriali në ndërim të të gjithë firmëtarëve të Kongresit të Lushnjës. Në këtë ekspozit janë paraqitur një sër dokumentash historik, ndërsa e veçanta e saj është stilolapsi dhe vula që u përdorën 93 vjet më parë nga delegatët e Lushnjës.